Kush e preu këtë shkëm në mënyrë kaq të përsosur për gjysmë si me lazer në mes të shkretëtirës? Shkëmbi Al Nasla në Arabinë Saudite është aq i lëmuar saqë duket se është bërë me një tet të mbret. Gjeologët këmbgulin se ky është një rezultat i natyrës ose se toka është zhvendosur dhe e ka ndarë gurin. Por ky shpjegim ka një problem të madh, ekuilibrin. Të dy gjysmat qëndrojnë barabart mbi gur jashtëzakonisht të vegjël, pra nëse do të kishte ndodhur ndonjë tërmet ose lëvizje fort për ta ndarë shkëmbin, e gjithë struktura do të ishte shembur. Megjithatë, ai qëndron atje në mënyrë të përsosur. Edhe më befasuese është se sipërfaqja e brendshme e prerjes është e lëmuar, që i bie se kjo nuk është thyerje normale, por dikush ose diçka duket se e ka prerë pa përdorur forcë të pastër fizike. Ajo që e bën Al Naslan edhe më interesant është fakti se në sipërfaqen e tij gjenden gdhendje të lashta, dëshmi se ky vend ka qenë i njohur dhe i vizituar nga njerëzit shumë kohë më parë. Sot ai konsiderohet një nga mrekullitë natyrore më intriguese të lindjes së mesme dhe vazhdon të tërheqë studiues, fotograf dhe turist nga e gjithë bota.